Policia e Tiranës ka arrestuar 38 vjeçarin Elvis Kosova, i njohur në rrjetet sociale si Visi i garave me makina. Ai është arrestuar bashkë me një 39 vjeçar turk për shkak se kanë dashur të përvetësojnë me anë të mashtrimit një makinë sportive tip Audi R8 me një vlerë prej 200.000 eurosh. Ndërkohë në kërkim policia ka shpallur një 20 vjeçar për shkak se automjeti është gjetur në banesën e tij në zonën e Prushit. 39 vjeçari turk fillimisht kishte marrë me qira makinën sportive në Gjermani, me të cilën ka udhëtuar drejt Tiranës. Të martën, turku i arrestuar ka telefonuar policinë duke denoncuar se i kanë vjedhur këtë automjet pra një hoteli në zonën e stadiumit Air Albanian. Pas denoncimit, policia ka nisur verifikimet, ndërsa pas hapjes së kamerave të sigurisë, është zbuluar se automjeti nuk ka qenë pranë zonës ku u bë denoncimi si i vjedhur. Kamerat e sigurisë kanë zbuluar se automjeti është marrë nga 38 vjeçari Elvis Kosova në zonën e Bërzhitës dhe më pas është dërguar tek banesa 20 vjeçari të shpallur në kërkim në periferi të Tiranës. Fillimisht në pranga ka rënë turku 39 vjeçar, ndërsa në telefonin e tij janë gjetur edhe biseda me Elvis Kosovën, që më pas u zbulua edhe bashkëpunimi i tyre për fshehjen e automjetit tip Audi R8. Elvis Kosova njihet në rrjetet sociale për posedimin e disa automjeteve sportive, si dhe ka marrë pjesë në gara të shumta me makina që janë zhvilluar në Kosovë dhe në Shqipëri.